Derisa bashkësit lokale në kryeqytet dikur ishin vende atraktive për qytetarë, veçmas për të rinjët, ku organizoheshin një varg aktivitetesh kulturo-artistike, sot gjendja është e mjerueshme. Tash një vit objekti bashkësive lokale 13, 14 dhe 15 janë të mbyllura, ndërsa qytetarët e këtyre bashkësive lokale aktivitetin e organizojnë prej shtëpive të tyre. Në bashkësinë lokale 12-1, 12-2 dhe 7 bashkësi lokale tjera që japin vetëm vërtetime për vendbanimet të qytetarëve, referentet marrin nga një pagë. Zyrat që dikush frizoheshin nga banorët e këtyre bashkësive lokale janë lëshuar edhe me qera. Edhe pse ka pak lokale, në bashkësinë lokale 11 dhe 12, u është dhënë shfrytëzim në zyre këforit. E kur ndihet mungesa e lokaleve dhe hapësirave për zhvillimin e aktiviteteve, kjo nuk dokument. Në këtë bashkësi lokale, më parë kanë funksionuar shoqëria kulturore artistike Çamili i Vogël, pastaj Bajram Suri, por edhe Minatori, kurse tash janë bërë zyre, nuk ka aktivitete rinore, nuk ka aktivitete për qytetarë, dhe zyret e bashkisë lokale konkretisht funksionojnë për dhënien e një vërtetimi dhe asgjë tjetër. Në bashkësinë e 13 lokale thonë se kjo bashkësi lokale dikur ishte vend takim i qytetarëve dhe rinisë kësajane, kurse sot shihen vetëm gërmadhë dhe shfrytëzohen nga ansambli kërçek. Banorët nuk kanë vend për t'i drejtuar problemet dhe kërkesat e tyre. S'kam funksionu, sa kom qenë më kryetori bashkësisë lokale, 4 vjetë, kur gjithë s'kam funksionu. Bashkësisë lokale 13, që ku kem shajnë autobusit, mi shajt autobusit i kom thonë me mahjek që 4 vjetë a 5 nuk mahjekin. Zdi e të ashtë. E këta e alojnë policisë, policia, komunës, kështu që s'funksionon, kur gjithë heqë, kur gjithë s'funksionon. Edhe për banorët e lagjës Arberia, bashkësia lokale është e mbyllur dhe nuk zhvillohen kurfar aktivitetesh. Edhe për një vërtetim banimi, qytetarët duhet të shkojnë në lagjën xhamia Llapit. Takime me banor tash në mungesën e lokalit të bashkisë lokale nuk mbahen fare. Jo, spaguhemi, shumicën e punëve i krym kështu në për ku mundemi. Në bashkësinë lokale Arberia është bashkë me bashkësinë lokale Topane 12. Zyrtari i komunës i Pret Palt, aty janë shënë disa vërtetime si banor të lagjës. Problem në vetë është edhe aktiviteti ansamblit Bajram Suri, që ka mbi 100 antarë dhe ka arritur rezultate të shumta në festivale brenda dhe jashtë Kosovës. Por ata u larguar nga bashkësia 7 lokale dhe tash nuk kanë vend për aktivitete kulturore. Tash kohën e fundit kemi qenë bashkësinë lokale nr. 7, edhe prej aty jemi larguar, urin ndërtu, realisht edhe ansambli Bajram Suri ka pas objekt për të zhvilluar aktivitetin edhe në kohën e ish okupimit sërb. Realisht na kena mbajt aktivitetin, tash jemi në liri dhe nuk kemi ku të zhvillojmë aktivitetin. Objektet aktuale që shfrytëzohen nga bashkësitë lokale kanë probleme të shumta edhe në mirëmbajtjen e tyre. Nyjet sanitare pikojnë vazhdimisht, kurse tavanin në shumë pjesë veçsa nuk kalojnë nga lagështia. Drejtuesit e komunës së Prishtinës kanë kërcënuar referentet e bashkësive lokale që mos të japin informacione lidhur me aktivitetet e bashkësive lokale. Shefi është Fadili, drejtori është Muedini, sunë kumë kalëtë atë, sunë kumë kumë shkafur i botë. Ashtë po thotë zavance dhe vinë na ju kalëzojme që ka dojnë. Gjendja heqme me mija nuk është asë në bashkësin lokale në përfshatës e Prishtinës, të cilat më shumë janë të mbyllura.